Në kuadër të festivalit Pri Film Fest në Teatrin Kombëtar të Kosovës, është shfaqur për herë të parë filmi shqiptar Falja e Gjakut, i cili është duke shënuar një sukses të madh në për festivale e kinema botërore. Filmi me regji të Joshua Marston dhe me skenar po ashtu të këtij regjisori dhe skenaristi shqiptar Armadion Murtaj trajton një temë sa aktuale aq edhe me ndjeshmëri të pjesës veriore të Shqipërisë, fenomenin e gjakmarrjes. Me këtë rast protagonistët shpalosën ndjenjat dhe entuziazmin e tyre lidhur me sukseset që filmi ka arritur në për festivalet botërore. Producenti dhe skenaristi Armadion Murtaj ka bërë të ditur se përgjatë shfaqjes së këtij filmi, kinemat të qyteteve shqiptare kanë pasur shikueshmërinë më të madhe në 20 vjet e fundit. Filmi ka pas një sukses pa parë në Tiranë, në shkollë, veçanërisht në vendin e origjinës, ku kinemat, domethënë, kanë pasur numrin më të madh shikuese që prej 20 viteve të fundit. Kështu që është një rekord nga pikpamja e audiencës në qytetin e Shkodrës. Vazhdon të shikohet shumë në Tiranë, do vazhdoi mbas festivalit në kinemat e Prishtinës. Për herë parë Shqipëria, Kosova janë si një territor distribucioni, dhe ajo është shumë e rëndësishme për filmin, pasi në sens filmit tonë familja në qendër të filmit janë me aktorë nga Shqipëria, Kosova, Maqedonia, në barkë trojtë shqiptare, dhe shumë që filmi komunikon me gjithë shqiptarët dhe janë. Aktoria Resindi Laqa, e cila në film luan rolin e vajzës së familjes, e cila merret me administrimin e shtëpisë, pasi që vllain e ka të izoluar për shkak të gjatmarrjes, tha se kishte parë nga afër jetën të cilën e kishin bërë shumë familje që janë në gjak me njëra tjetrën, andaj sipas saj nuk ishte edhe aq e vështirë të luhet ky rol. Duke parë nga afër një familje e cila jeton me këtë gjë çdo ditë dhe vajzat të cilat janë me këtë fenomen jetojnë, ajo çka i dha spuntën e parë dhe atë më të madhen që ta krijonim në një farë mënyrë personazhet që na ishin dhënë në rol dhe më pas ti nxirin në atë mënyrë në film. Në këtë film veç aktorëve nga Shqipëria luajnë edhe një numër i madh aktorësh nga Kosova, si Ilire Vinça, Çelaj, Qun Lajçi luan Jaha, Veton Osmani, Selman Lokaj. Aktori i njohur Qun Lajçi tha se lokaliteti ku është zhvilluar ngjarja në film ka qenë mjaft i përshtatshëm me dialektin traditën dhe për këtë arsye ata sipas tij kanë mundur t'ju përshtaten roleve. Kemi qenë në shumë afër edhe dialektit, edhe traditës të shkëllohë të gjarë e të kjo dhe shta ka bo, dhe shta dhe ma kjak më shumë, ma kjushim edhe pimi, sepse jemi shkri në nërmenja mirë në lokalitetin ku shkëllohë të gjarë. Filmi Falja e Gjakut, i cili flet për ballavaçimin e jetës tradicionale me atë moderne, fitoi çmimin për skenarin më të ri në festivalin Berlinare në këtë vit në Berlin, ndërkaq është konkurrent edhe për marrjen e çmimit Oscar të filmave në gjuhën jo angleze. Në kuadër të festivalit Pri Film Fest, organizatorët zhvilluan një takim me përzgjedhësin e filmave të festivalit të Sarajevës, Elma Tadargip, ku diskutuan për historinë e filmit bosnjak në 20 vjetët e fundit, si dhe mundësinë e bashkëpunimit ndërmjet dy festivaleve. Ky festival, i cili ka filluar mbrëm, do të zgjatë deri më 1 tetor.